Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimet së gjithmonë janë për Allahun fuqiplot, ndërsa përshëndetjet tona janë për Zotrin e njerëzimit Muhammedin alayhi salatu was salam, familjen, shokët dhe të gjithë ata që denjësisht e pasojnë në rrugën e ti gjën amshim. Ndëruar vëllezër dhe motra, paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin me ju kudo që jeni. Nuk ka dyshim se qytetërimi islam ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në fushën e dijes. Janë emra për plot të cilët janë përjetësuar në histori se emra që kanë lënë gjurm në fushat të ndryshme të shkencave dhe dijeve. Sot me lejnë Allahu te bareke wa te ala, do të mundohemi që të shpalosim imazhe nga kontributi dhe trashëgimia që qytetërimi islam ka lënë në fushën e dijes dhe shkencës. Do të mundohemi që me lejnë Allahu të bareke wa ta'ala këtë të bëjmë duke u fokusuar në dy pika kryesore, duke u folur për atë se si në islam nuk ka kundërthënje ndërmjet fesë dhe shkencës, dhe duke përshkruar atë që islami ka urdhëruar, ka obliguar që dituria të jetë për të gjithë. Pra, me lejnë Allahu Gjelle Walla, për këtë temë do të mundohemi që diskutojmë duke u fokusuar në këto dy pika kryesore. Të flasim për të parën, për atë se në islam nuk ka mos pajtim ose kundërshtim ose kundërthënje ndërmjet shkencës dhe fesë. Si që dini, Muhamedi alayhi salatu wassalam u dërgua në një mjedis, në një ambient në cilin mbretërante padia, ignoranca, në një ambient i cili për shkak të mungesës së dijes, e cila reflektonte në ushtrimin e dukurive të shumta negative, duke filluar nga vrasja, nga shtypja e të dobtit, nga varrosja e vajzave për sigjalli, pra duke patur parasysh tër këtë kompleks dukurisht negative, koha ose periudha në cilën u dërgua Muhamedi a.s. quhej periudha e ignorancës. Pra, ka qenë një ignorancë në vete, ka qenë një periudhë në cilën pothuajse se nuk ka patur dukuri negative që ka ekzistuar dhe që nuk ka qenë prezente në shoqërinë arabe. Pejgamberi alayhisalatu wassalam u dërguan në këtë mjedis dhe natyrisht për të bërë ndryshimet, për të bërë një kthim në parimet e shëndosha, për të larguar këto dukuri negative, është dashur që të edukohet një shoqëri në një frymë të mirëfillt. Allahu xhalla wa ala Muhammedet alayhisalatu wassalam, të cilit ja ngarkoj misionin e udhëzimit, urdhrin e parë që ja shpalli ati dhe tër njerëzimit, ka qenë pikrisht urdhri për dije. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Lexo me emrin e Zotit tënd i cili ka krijuar. Pra Allahu xhallahu alam ka shpallë që bazament, themel, fundament i kësaj feje të jetë pikrisht dija. Feja islame, parimet e saja, mësimet e saja, të gjitha këto ndërtohen mbi dijen. Allahu xhallahu ala ka kërkuar prej nesh që dijen ta kemi si
parakusht, madje edhe për të adhuruar Allahun xhallahu ala, nga se një ignorant ndoshta mund ketë qëllim të mirë, por nëse nuk e adhuron Allahun xhallahu ala, ashtu siç duhet, mund të bjerë në mëkat, dhe shumica e mëkateve të mëdhaja, fatkesisht janë si shkak i mungesës së dijes që ka reflektuar qoftë në ekstremitet në kuptimin e braktisjes, ose në kuptimin e glorifikimit ose stërzmadhimit të një gjëje të caktuar fetare. Allahu xhallahu ala ka thënë fa'lam ennehu la ilaha illa Allah, ka thënë dije, mësa, bindu, se Allahu është një. Pra, ka kërkuar prej nesh që dituria të jetë ajo e cila i shërben fes, ajo e cilë, mbi cilën ndërtohet feja. Është si thuash, islami me këtë regull ose me këtë hapje që i ka bërë misionit të ti, është si thuash një lloj revolucioni në vete. Për arsye se Allahu xhallahu alam ka kërkuar prej nesh që mësimet e kësaj feje, këshillat e kësaj feje, porositë e kësaj feje ti aplikojmë në jetën tonë dhe të largohemi nga e kundërta që nënkupton kthimin në periudhën e ignorancës. Allahu xhallahu ala ka thënë e fe hukme lë gjahilijeti jebgun, ata cilet po bëjnë trazira, ata cilet po bëjnë veprimet ndaluara, ata cilet po bëjnë veprimet të gabuara, e fe hukme lë gjahilijeti jebgun, a mos vall ata po dëshirojnë që të rikthehen në gjendjen e ignorancës, mos po mendojnë ata që gjykojnë si pas ignorancës, mos po mendojnë ata se ende vazhdojnë koha ignorancës, ajo ko ka marrë fund. Wa men ahsanu min Allahi hukma, e Allahu thot, po kush mund tjetë më i mirë se sa Allahu xhallahu ala në ligjvënje? Kush mund të caktoj ose mund të di se çfarë duhet krijesave më mirë se sa ai i cili i ka krijuar krijesat? Pra, kush më mirë se sa Allahu xhallahu ala din se çfarë na duhet neve? Dhe Allahu xhallahu ala ka caktuar, ka paraparqë, ajo që neve na duhet është dituria. Nga këto, islami kërkon prej nesh që me dije, që me njohuri, që me atë që e kemi mësuar nga këshillat e Allahut xhallahu ala, nga porositë e Muhamedit alayhisalatu wassalam, ta rregullojmë jetën tonë, ta menaxhojmë jetën tonë, për arsye se braktisja e tyre nënkupton rikthim tek e keqja, nënkupton ignorancë prej të cilës Islami është i pastër, cilën Islami nuk e don. E dini që Allahu xhallahu ala e ka ngrit njeriu. Pra, njeriu si njeriu, laqad karramna bani adam, e kemi përsëritur sa herë këtë ajet kuranor, në cin Allahu xhallahu ala tregon se njeriu si krijesë është mbi krijesat tjera që Allahu xhallahu ala e ka favorizuar, e ka dalluar Allahu xhallahu ala ndaj krijesave tjera. Por ajo me të cilën Allahu xhallahu ala e ka favorizu, madje siç na ka treguar në Kur'anin famullart, ka kërkuar edhe prej melekëve që në shenjë nderimi dhe respekti ti përulen, ti bëjnë sejdë, është pikërisht dija. Ja, si na thot Allahu xhallahu ala në Kur'anin famullart. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Dhe kur Allahu përkujto, kur Allahu xhallahu ala i tha melekëve, inni ja'ilun fil ardi khalifa, un në tokë do ta caktoj një mëkëmbës. Melaiket, duke par krijesat që e kishin banuar më parë tokën, duke par e gjenet më konkretisht, than qalu e te gjalu fiha me jufsidu fiha wa jesfiku dima, than o zoti yn, a do të caktosh në tokë atë që do të bëj shkatrime, do të bëj qërregullime, si dhe do të derë gjaqe, pra do të bëhet shkaktar që njerëzit të vriten. Allahu xhallahu ala më pasaj melekve ju tha
Kale, inni a'lemu ma la ta'lemun, tha unë e di atë që jo nuk e dini. Dhe Allahu Gjellu Ala për dëshmuar para melekve, nërsa Allah nuk ka nevojt të bëjë një gjithë tilë, por për t'i bindur meleket se për qëfar krijesë bëhet fjalë, pra për njerin që është ndryshe nga krijesa tjera, Allahu Gjellu Ala thot, wa alleme Adem el esma e kulleha. Dhe Allahu Gjellu Ala i amësoj Ademit emrat e gjërave. Për gjdo gjë, i amësoj Ademit a.s.m. emrin asaj gjëje konkrete. Pra, i ja ka mësuar, e ka pajisur Ademin a.s.m. me dituri. Dhe më pas, kur Allahu Gjellu Ala i pyet meleket për emërtimet e atyre gjërave, nuk din atër Allahu subhanahu wa ta'ala, kërkon nga Ademi alayhi salam që ti informoj meleket, që t'ju tregoj melekve, t'ju rrëfej melekve për emrat e tyre gjërave, thët Allahu, falemma embaahum bi esmaihim, kale, alam e kullekum inni a'lemu gajbe s-samawati wal ard. E kur Ademi alayhi salam u tregoj emrat e tyre gjërave, pra e shfaqi diturin me të cilën Allahu Gjelle Vala kishte pajis, Allahu ju tha melekve, po a nuk ju kam thënë se unë e di sekretin e qijeve dhe të tokës. Pra, arsyeja pse Allahu Gjelle Vala ka kërkuar prej melekve që të nderojnë Ademin alayhi salatu wassalam, t'ja bëjnë respektin e përkulljes, si që ka shpjeguar Allahu Gjellu Ala në këtë kaptinë, në kaptinën e Al-Baqara, është se Ademi alayhi salam është pajisur me dituri. Pra, kjo krijesë e cila ka për të banuar tokën, dhe cila ka marrë detyren e mëkëmbësisë në tokë, detyren e menaxhimit të tokës, dallon prej krijesave tjera për arsye se është e pajisur me dije, është e pajisur me informatat cilat Allahu Gjelle Vualam i a ka dhenë. Pra, thjesht Islami ka dashur që dituria të jetë qeles, të jetë bazament, të jetë fundament mbi cilin do të ndërtohet kjo qytetërim. Pejgamberi alayhi salatu wassalam aqë shumë i ka kushtuar rëndësi dituris, sa që në ka të reguar se jeta si jetë, në qofë se është e zhveshur nga synimi dijes, në qofë se nuk ka agent kërkimin e dijes, në qofë se në jetën tonë ne nuk mësym dijen, nuk duam të nxëm dije, atër jeta jo nuk ka kuptim. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë se kjo botë dhe çfarë është në të, nuk ka vlerë me përjashtim të përkujtimit të Allahut xhallahu ala, për arsye se për këtë gjë jemi krijuar për të adhuruar Allahun xhallahu ala, au alimin au mutaallim, apo njerëzit të cilët e kalojnë jetën në këtë botë, qoftë si dietar, pra duke i mësuar tjerët, apo edhe si student, si nxënës dije. Pra, bota ka vlerë, bota ka kuptim, në qovë se ne e adhurojmë Allahun Gjellu Ala dhe e kalojmë kohën duke, përveç atyre gjera kuptohet që i kemi obligim, e kalojmë kohën duke kërkuar dije. Thjesht, njeriu i cili largon dijen nga agenda e jetës së tij, ai është njeriu i cili ka përbuzur veten e tij, njeri i cili ka nënçmuar vlerën që Allahu Xhellahu Wala ia ka dhënë atij. Ndëruar vëllezër dhe motra, Islami me këto bot kuptime për dijen, pra dijen që ka bërë themel, dijen që ka bërë si element identifikues tek njeriu, pra ajo me cilën është ngraduar, është ngritur, është privilegjuar, është pikërisht dija. Islami me këto botkuptime, me këto koncepte për dijen, ka bërë një thyrje,
ka bërë një çarje në cilën ka filluar një rrjedh gjithsesi pozitive njerëzimit. Këtë e kanë dëshmuar shumë mendimtar, e kanë dëshmuar shumë shkencëtar, për shembull Zigrid Honke, duke përshkruar periudhën e mesjetës, ose duke përshkruar gjendjen e botës, ose njerëzimit, ose qytetërimit, në periudhën e mesjetës, bën një dallim ndërmjet asaj që bëri islami dhe asaj që ekzistante, asaj që ishte aktuale. Thotë se islami si fe, ose pejgamberi alayhisalatu wassalam, ka porositur për dije çdo besimtar. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka porositur për dije çdo besimtar, burr apo grua qoftë. Madje këtë e ka bërë edhe obligim fetar, duke treguar se pasimi i denjë ndaj tij nuk mund të bëhet ndryshe vetëm se duke qenë i ditur. Dhe se në studimin e krijesave ka nxitje, ose studimi i krijesave të Allahut xhallahu ala është mjet, është rrugë për ta njohur vetë Allahun te bareke wa taala. Ndërsa në qytetërimet e kohës ka qenë pikrisht e kundërta. Thot Zigrid Honke, në qytetërimet e kohës ka qenë pikrisht e kundërta. Atë botë përvetësimi i dijeve të kësaj bote llogaritej budallallëk, llogaritej ignorancë, llogaritej marrëzi, ndërsa Islami e ka aprovuar të kundërtën, Islami ka nxitur për të përvetësuar këto njohuri, sepse përveç tjerash pasohet në mënyrën më të mirë feja, se dhe arrihet që të njihet Allahu te bareke ve teala. Ne me lejnë Allahu xhalla ve ala do të vazhdojmë që në pjesën e dytë të ligjëratës të flasim për atë se si Islami ka mundësuar, se qytetërimi musliman ka mundësuar që dijet mos jetë luks, por t'i ofrohet të gjithëve, por këtë do ta bëjmë pas një pushimi të shkurtër. Qëndroni me ne. Ja ku kthyem sërish të ndëruar vëllezër dhe motra për të vazhduar me shpjegimin e pjesës së dytë të ligjëratës që flet për kontributin e muslimanëve në fushën e dijeve dhe shkencave. Përmendëm në pjesën e parë të kësaj ligjërate se si disponimi islam ose prirja e tij për dije ka bërë që vërtet çështja e dijes në botë të merr një kohje të duhur. Ndërsa tash me lejnë Allahu xhallahu ala do të mundohemi të shpjegojmë se si qytetërimi musliman ka bërë që askush nga pjesëtarët e kësaj shoqërie ose këtij qytetërimi të mos ngel pa u arsimuar ose të mos i mohohet mundësia për të arsimuar. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në një hadith ka thënë: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Kërkimi i diturisë është obligim, është urdhër fetar, është gjë kërkuar për çdo musliman, për çdo besimtar. Pra nuk ka precizuar se a bëhet fjalë për mashkullin apo për femrën, dhe përderisa ka ardhur në këtë formë kjo thënie Muhammed alayhi salatu wasalam, atëherë ajo përfshin të dy gjinit. Thjesht urdhri fetar për të nxënë dije vlen edhe për mashkullin edhe për femrën. Dhe ky urdhër, paqë nuk e ka lënë diturinë si çështje vullnetare, nuk e ka lënë kërkimin e diturisë si një çështje që
mund përzgjedhësh ta bësh ose jo, ka bërë që shoqëria muslimane të përparoj të avansoj dukshëm nga shoqëri tjera. Po kështu në islam ose në mësimet kuranore dhe ato profetike, ne shumë let mund të vrejmë se edhe përmendje shpërblimeve që është bërë për ata që kërkojnë dije, nuk ka qeni kufizuar vetëm në një gjeni. Për shembull, pejgamberi alayhisalatu wassalam për kërkuesin e dijes, pavarësisht gjenisë së tij, ka thënë men seleke tariqan yaltamisu fihi ilman seleke Allahu bihi tariqan ila al-janna. Kush ndjek një rrugë për ta kërkuar dijen, pra kush merr një rrugë, kush largohet nga shtëpia e tij për të kërkuar dije, Allahu xhallahu ala do t'ja mundsoj atij që të trasoj rrugën për në xhenet. Pra, kjo vepër e cila bëhet, kërkimi i diturisë, është një nga ato mënyrat me të cilat besimtarët edhe fitojnë shpërblimin e Allahut te barek ve taala, fitojnë edhe xhenetin. Dhe thjesht ky shpërblim nuk favorizon njërin gjeni përjashtoj tjetrën, po është shpërblim që vlen për të dy gjenit. Dhe nëse ne ndalemi në historinë e qytetërimit musliman, do të vrejmë se hapat konkret që janë ndërmarrë për të realizuar këto porosi kuranore dhe këto porosi profetike janë vërtet për çdo lakmi. Unë do të mundohem me lenë Allah të barek e vëtale që këta hapat i përshkruaj në tri pika interesante që konsideroj se janë që kanë të bëjnë me themelimin e librarive publike, pasaj mbajtjen e tubimeve të dijes, si dhe shpenzimin për të mundësuar kërkimin e dijes. Kur t'jemi tek librarit publike, tek librarit që kanë qenë në dispozicion për të gjithë qytetarët, mund të konkludojmë thjesht dhe me sigurinë më të madhe se ka qenë një punë voluminoze që kanë bërë pushtetarët musliman të kohëve të caktuara duke hapur këto librari ose këto ambiente publike, hapësira publike në të cilat besimtarët kanë patur mundësi që të furnizohen me libra të shumtë. E veçanta shumë interesante të përmendë ndëruar vëllezër dhe motra se në këto librari publike ka patur ambiente jo vetëm për të marrë librin, por ka patur ambiente të gjëra, ka patur hapësir ku lexuesve i është mundësuar që ajo që kanë lexuar në libra edhe ta kopjojnë. E dini që ka qenë kohë tjetër nga kjo që ne e kemi dhe se librat janë shkruar dhe janë shumëzuar me dorë. Pra nuk ka patur mundësia, nuk ka patur shtypshkronja si që kemi në sot, por për ta shumëzuar një ekzemplar të ndonjë libri, pa tjetër është desh që të shkruat nga fillimi dhe në mbarim me dorë. Dhe kjo mundësi ju është dhënë se cilit prej qytetarve që ka shfaq dëshirëm, që ka shfaq vullnetin të shkojnë në librarit islame, i është dhënë mundësia që të ulet, të qëndroj për kohë të pacaktuar dhe aty të ketë mundësin që përveç leximit, përveç dëfrimit me shikimin e librave të shumë dhe të ndryshëm, edhe të kopjoj ose të shkruaj ato pjesë të librave që i kanë hyrë ati në punë. Ka patur interesant se këto librarit nuk kanë qenë vetëm pjese e një, se themi, një pjese të shtetit islam, por kanë qenë librarit që duke qenë se për motiv kanë patur Kur'anin, kanë patur sunetin e pejgamberit alayhisalatu wassalam, kanë qenë librarit që kanë figuruar pothuajse në çdo krye qytet islam, nëse mund t'i quaj kështu, vendet si Bagdadi, si Damasku, si Tarablusi,
si Cordoba, si Sicilia, si Kairo, si Kudsi, si Medineja, si Sanaja, qyteti në Jemen, si Fasi, edhe si Kairavani. Pra, thjesht kanë qenë librarinët cilat besimtarët anë e këndë shtetit islam, kanë patur mundësin që të marrin dije, por edhe të sigurojnë informacione të shumëta dhe të ndryshme, duke u ullur dhe duke i kopjuar ato pjesë që ju kanë hyrë në punë nga librat konkret. Këto librari nuk kanë patur vetëm këtë shërbim. Ka qenë interesante se këto librari kanë patur një mision caktuar, pra përveç kësaj që se cilit qytetar të mundësohet që të ketë në dispozicion librat të shumë dhe të ndryshëm, kanë organizuar edhe kurse dhe tubime me dietar të ndryshëm. Pra, thjesht kanë qenë ambiente akademike, ambiente në cilat është diskutu për dijen, në cilat është folur për dijen, në cilat besimtarët kanë patur rastin që të takohen me autor të librave të ndryshëm, ose me dietar të kalibreve të ndryshme, dhe të përfitojnë edhe drejt për drejt prej tyre. Ky është e hapi parë që është ndërmarrë që dituria të shkojë tek secili besimtar. Hapi dytë kanë qenë tubimet e dijes, ose ato që në gjuhën fetare e njohim si mexhlise. Mexhliset e dijes që nga koha e pejgamberit alayhi salatu wassalam, e cilat fatbarësisht vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, pra kanë qenë çdo herë dhe me lenë Allahu Gjellewala do të vazhdojnë. Por duke patur parasysh kohën dhe rrethanat në cilën kanë qenë më parë, sigurisht ka patur vështërsi shumë të mëdha, vështërsi në kumtimin e mesajët, vështërsi në kumtimin e lajmit për tubimin, ose gjëra që kanë bënë me organizimin teknik të mexhliseve, të tubimeve. Dhe me gjithë të ndërruar vëllezër besimtar, ndoshta për ju mund të jetë paksa e çuditshme ose e hiperbolizuar, por në tubimet e dietarëve, shifra pjesëmarrësve ndonjëherë ka qenë iluzionare, ka qenë marrëmendse. Për shembull, historianët kanë thënë se në tubimet e Ibnul Gjauzi, një dietari të madh, kanë marrë pjesë deri në 100.000 veta. Po e përsëris, në tubimet shkencore, në tubimet e dijes të dietarit të madh Ibnul Gjauzi, kanë marrë pjesë deri në 100.000 veta. Duke patur parasysh kohën e kaluar, kushtet, rrethanat, konsiderojmë se kjo ka qene papërsërishme në historinë e njerëzimit, ose ditë që nuk është njohër më parë në historinë e shkencës në kohërat e kaluara. Thjeshtë, muslimanët kanë investuar në dije dhe kanë dhënë maksimumin për vetës, vetëm që fjale Allahu Gjellewala, që thënjët e Muhammed a.s. në mësimit e ti të shkojnë tek njerëzit. Dhe doja që t'ju marrë edhe një shembull tjetër nga natyra e këtyre tubimeve. Për shembull, përmendet se në tubimet e dietarit ose shkencëtarit të madh musliman, Araziut, aqë shumë ka patur pjesëmarrës, sa që Araziu ka qenë i ulur para tyre. Pastaj kanë qenë të ullur në dzënsit e ti, më pas kanë qenë në dzënsit e në dzënsve të ti, më pas në dzënsit e në dzënsve të nëzënsve të ti. E kështu me radhë, thjesht kanë qenë pal njerës të ndryshëm, të cilët kanë marë dije në një farforme brez pas breze, ata që kanë marë dijen nga Raziu, pastaj ata që kanë marrë dijen nga nxënësit e tij, e pastaj kështu duke vazhduar, do të thotë gjenerat pas gjenerate, derisa ka qenë një numër jashtëzakonisht i madh. Pra, thjesht tubimet e dijes kanë qenë tubime madhështore, tubime të cilat
cilave i është pushtuar rëndësi e madhe. Nuk kanë qenë tubime që janë organizuar të themi vetëm në një fush, ose vetëm në një aspekt studime, por kanë qenë tubime që kanë përfshirë të gjitha fushat e dijes, kanë përfshirë edhe dijet fetare, edhe dijet tjera. Hapi tret që është ndërmarë për të avansuar me çështjen e dijes në kuptimin e përgjithshëm ose në nivel kolektiv, ka qenë nxitja që të jepet për dijen. Pra, nxitja e vullnetarëve që të bëhen, nxitja e besimtarëve që të bëhen vullnet mirë, që të japin për të quar dijen për para. Pejgamberi alayhisalatu wassalam ka treguar se njeriu pas vdekjes së tij vazhdon të përfitojë nga disa prej atyre veprave rrjedhse, veprave të mira, rrjedhse që i ka lënë në këtë botë. Është kjo dija, për shembull, investimin në ndonjë shkollë, investimin në ndonjë student, pra mundësimi që ai të shkollohet e kësaj. Pra thjesht nxitja që besimtarët të japin për Allahun xhallahu ala, duke synuar që me këtë të shkoj dija përpara, ka bërë që me të vërtet muslimanët të ecin përpara. Është interesante të përmendet se në këtë aspekt kanë ngaruar jo vetëm besimtarët e thjeshtë, ose besimtarët e rëndomt, por kanë ngaruar edhe pushtetarët. Përmendet se në shumë kohra muslimanët kanë bërë që, shembull, në kohën e Imam Nevevijut, rahimahullah, ka qenë që shkolla ka siguruar bujtinën, si dhe ka siguruar ushqimin për studentët. Ai që ka ardhur për të marrë dije, ta zëm nga një vend i lartë ose nga ndonjë vend banim rural, ka ardhur në qytet për të marrë dijen, ka patur të sigurt bujtinën, ka patur të sigurt ushqimin. Pastaj dietar ose pushtetarët, më falni, kanë qenë vizionar, saqë për këto shkolla ose për këto institucione të dijes kanë caktuar vakfe, kanë lënë gjëra që përfitojnë vazhdimisht prej tyre. Pra, kanë lënë një pasuri vakf prej së cilës janë furnizuar këto shkolla dhe kësaj është përhapur dija anë e mban botës. Ne me lejnë Allahu xhallahu ala, do të vazhdojmë që të flasim për kontributin islam në fushën e dijes, në fushën e shkencave, në fushën e themelimit të institucioneve shkencore. Për sa do të mbarojmë me kaq, ndërsa në ligjëratët në vazhdim do të përmendim disa aspekte që kanë të bëjnë me kontributin e muslimanëve edhe në metodat shkencore. Këtë do të bëjmë me lejnë Allahut xhallahu ala në vijim, deri atëherë që ndroni në përkujdesin Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.